do tip tipi që që ndan s'është si avon, kupton? E di, nuk e dyshoj më. Kështu që a do rëci këtë zgjidhje më bën. Ta katër herë ta mbaroj. Si jam ai lloj tip njeriu femër unë që të diskutoj, nuk e diskutoj. Shumë larg, shumë larg. Ti ke mendimet e tua, ke karakterin tënd, as mendoj fare gjë. Dhe vë them, për që parë, shumë falimderi. Je i lodhë. Edhe unë jam shumë e lodhë. Jam pa fëqi, je i lodhë. E di. Shumë thank you. Një supervisor. A, për që afro, a të për që afro në të më. Një Kuskat, ca ke, ca ke? A, zion, s'ka më zion. Je e rëndun, ha, ca ke? A, zi, s'ka më, jam okej. Nuk jam rëzit me ty. Unë e di si më zime më. Ne. Ca ke? Si ti dit leshe? S'ka jo, iku. Ti je qik, kështu, qake, që e i rëndum, i trullosur, kush është problemi? Falë, nëzire të shkredon. Nëzire. Okej. Au. Qake. Ha, që e shkëtë? Që e më shështirë? Për që më që është ti, thëmë? Në shumë mirë, jam. Vetëm se është nërështë normali që unë do tërhiqem situata shumë. I boj unë hapat. Dhe dhe 10 hapa më rapsh. E mëllë mua betin, me gjithë. Edhe me ty vetëm atë pozicione nuk duhet jem kur. Në e të shumë një. Të këshu që ta dish dhe më thëmë, nuk është se... Nuk e diskutojme. Ja, zimë, të dhe një të shofë. Qa po me nënë? Qësë e me e kësha? No. E o së qivë. I ka, kam punë. Hajde që këtu mënë. He? Hajde këtu. Kam punë, le. Kam punë. E më të rëndësishme të punë nëse mundë. Qa donë? A zi më do vetëm të qohë, së mund të qohë. Nuk lehen së të dërënë. Së do më thëjnë më. Ta shi do të nejdi i si zëtë. Ha, qa donë, qa donë? Qërë dëshiron? Je mërziti, je mërziti, je shumë i mërzitur. Je e tymë, më thuj, qa ke? A zi më, së ka zi më, okej. Qa të planë e vitoni shparë? Mos i besa, nuk i kam thana të gjohë kundra teje, unë asjerë. Unë se egzistoj, ta dish. Nuk e diskutoj. Nuk egzistoj fare. Nuk e diskutoj. As kam folë për ty, as i herë, as për... Nuk... Vile, vile ti më derkun, Ramo, shumë rrasë. Kështu, nuk... Kjo është. Kur është me ndimi jo, ti më dërkumra. Kështu që... Po të kërkon të Graciano? Dea? Po të kërkon të Graciano? Mua? Po, më ta ka të kërë. A, o dhe të t'i gjithë. Thank you, pa të lërë. Që? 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 Da, o puth. Që të bëjsh shtapë. Po, shtapë! Qa donë? Nuk jam rëzitë.
Kaloj. Më kaloj tani. Si më janë kap. Më janë kap. Këtë janë kap? Këtë i ke kap? Të bërë shpije. Ka shumë? Po, që kjesë më shumë. Oj, qesh. Qështë është punë? Je i rëndun, që ke? Ke tension, që ke? Që së fletë me mua? Të të mploj që këmë vete. Ok. Do më shofrës të papunat. Të bukur, do më shikosh. Shtrilë aty. Do më qigi, qigi. Mos i merë kaq personale gjërat. Mirë. Mos i merë aq. Mos i merë aq afër. Sinqerisht. Se atë duan njerëzit që ti kupton, edhe pastaj kur e bën rrugat ose nga shifi sa shpejt preket ky dhe ajde babo. Si thua ti? Kupton? Rri pak më shtofët. E bën dot. Ma i ftofët. Se për përëndohë. Në rëndohëm se në nuk doa. Po është bërë, së më dirë. Ordera. 20 minuta e marova. 20 minuta e marova. 10 minuta e marova. Kam e ti e ke pastru, nuk është se... Jo, kam gjithë të pjesën këtu. Po, më besa, dhe duket. Duket, është të rrinë, rrinë që të thonë, se këshu jetë tension. Duhet ta kalosh i qika të... Jo, jo, okej, më së më tretojnë si të mërë, okej. Jo, nuk është si të mërë, jaj tensionu me dhe unë jam i tension, për shemë. Dhe normal që për shemë të nodi diqka, kërcen. Kështu që rri i qik... Po më ndëm, e sa shumë po më ndëm. E sa shumë po më ndëm. E di? Po më ndëm shumë se më. Se ti ke atë që e kap e merë, me pasion, me... Dhe e ke tipin a shu, dhe nuk është kollaj për njerës i ty. Dhe shumë e kolajshme për njerës si mu. Që së reagoj fare, lupton? Shumë e kolajshme, se së më prek fare. Fare. Duhet ti është më bene frekist. Si është shqip. Okej? Më egoist, më... I qikme se nuk është njerë tjere të adina. Shumë që... Kjo është, e kënë tipë, unë e kuptoj, por i bon dam vete, sa kuptoj, dhe rëndohesh edhe den nga vete dhe së shmirë. Bo qef, në shumë, futje të qeshme edhe hajtë shnetë. Kur të bojnë pytje dhe pasaj, ti të nërmarkit të dhush menimin të atë edhe kajqë. Rëzije. Më do në nga katë me talës.
Ca është kjo? Vitamin. Ma e vitamina. Kam shumë zemër. Më zbog shumë. Nga më kërë. Më kërë zonë këtë surat. Jo, më që surat. Je kërë një dhe i surati. Që? Që? Kështu u si. Si? Si trishtua. Më kërë. Nuk di që temë, por një gjo që temë është që të kam shumë gjantë edhe nuk do të vej kur në pozitë për shkjerë. O, zemë, a i që atë më betë. Asi e zote, okej. Nuk i diskutojme, nuk i diskutojme. Qa më beti pëmbëni, ma? Si gjërë ishtë da thamë, ose ki kur, bo qa dush. O, zemë, a që po thua, a son ti kur ever. Ever. Shu isha. Nuk do, ma. Kam thënë në njerën. Pa, zemë, njënë ishte 1.24. Zemë, të kam thënë në njerën, ti pëserime e të pëserime finali. Ever. Dhe pëse kam pas pak nesit e mja. Ti ke për më abetin tënë. Nuk të kam fare, që për talë ishte. Asë më ndaj fare. E që. Ke. Ok. Nisë hëmë. No! Nisë hëmë. Ca. Ok, do bëjmë, prit, do bëjmë një qa. Ja, ca. Do bëjmë putin e flutërës. Qa është putin e flutërës? Se di qa është putin e flutërës? Ja, nuk do e bëj. Këso? Nuk do e bëj. Nuk është ta ishme në bëj. Ma që kësirë. Ja, nuk ta ja. Ma pa që kësirë, vetëm pak. No, i kam të njët. Ok, vetëm të djatë. Ja. Vetëm sirë. Ja. Vetëm sirë, në që? Nuk po thëmë si flutë. A, i të pamë. Ku i gjekë të gjona? I shpik vetë, apo? Si i shpik? Ka marrë me lapë se me leta. Ka me nduar nga jashtë. Më futu të heko që kam thënë. Që ke menu? Me ka me nduar nga jashtë. Ta pa, po në pëlqej njona, do i poj... Jo, të pikrishti... Qa? Pikrishti... A, kësho, e dje gjati që unë do hyja. Që më përqen? E thash këtu, me këtë gocën, do futëm. Dhe bëj putin e futëm. E ke po? E ke menu? Plan, kjo ka qenë plan. Kjo ka qenë plan. Mos bërtit, mos bërtit. Si dhe mos femrave. Po shikot, më mi ta vazhdoj e ndemu, lalë, vazhdoj me bëmë, të ishë mos të presë shumë. Në mbaroj, kjo mbaroj. Mbarova, ja. Po qova. Ja, ja 2 minuta, më falë, ke drejt, anë ke drejt. Ore, vazhdojnë ju se më një një. Anë ke drejt, si këshimi mua bet, ishi mua bet. Marova, ja. Ilo mi rënda të më në rëtima, në. A, shumë. Zoti, po.